për zgjedhjet parlamentare që, siç e tham, na afektojnë edhe ne. Por rikthehemi pak tek programi i Partisë Demokratike i bërë publik një javë më parë eksaktësisht, nesër bërë një javë, për qënë korekt me kohën. Pyetja që kanë të gjithë, zoti Beko, sa është fatura e programit tuaj? Shiko, duke qenë se programi jonë është shtrirë në shumë fusha dhe është ende në procesin e debatimit, nuk mund të themi dot për një faturë eksakte, sepse është një proces dinamik. Dhe në një proces dinamik ende nuk mund të flasësh. Fatura do të bëhet prezent qytetarëve në kohën e duhur, pasi të bëjmë gjitha kalkulimet, sepse fakti që ne po e debatojmë do të thotë që mund të shtojmë element nga propozimet. Pra, mund të shtohen dhe mund të hiqen gjëra, nuk është përfundimtar. Po, pikërisht, mund të shtohet dhe të hiqen gjëra, prandaj ne kemi filluar debatin një vit më parë, sepse këtu fitimi duhet të theksojmë faktin që e kam parë që ose nuk është përmendur fare në media nga analistët dyshëm, po qoftë edhe nga profesorët e PD-s, ose është harruar si element. Është një element emancipues, sepse kemi parasysh në Shqipëri janë fituar zgjedhjet pa program fare. Me një timon, kjo është pyetja që bëhet. Programi mund të jetë shumë i mirë, po sa qytetarët votojnë programin? Kjo është pyetja tjetër. E pra, është dhe një moment emancipues për shoqërinë tonë, sepse duke filluar debatin shpejt, do të bësh të mundur që edhe ata që sot janë indiferent ndaj lajmit që Partia Demokratike ka nxjerrë një program, nesër do të bëhen, duke e vazhduar dhe filluar debatin, nesër do të bëhen kurioz të dëgjojnë po çfarë përfitoj unë, ku jam i përfshirë në këtë program, ku gjenden interesat e mia te ky program i kësaj forse. Dhe nëse do të mbarojnë dhe këto ironitë e shpotit e tjera, dhe pasaj do të bëhet faza e tretë, që do të vjetë faza e pranimit të programit, dhe në fund do të vjetë faza e gjykimit dhe e votimit. Pra, do të mbajt një qëndrim për programin, dosë pëse një diskutim për kodë gjatë, do të bëjt edhe aktorët e tjerë politikë, faktorët e tjerë politikë, partit e tjera politikë, dhe ato të dalin me program. Pra, nuk do të flitet më, nuk do të kete letë të shkoj me të lavë, me timonit e psi, kush doj që pretendon se ka të mbaruar që është jenë e zjedeve, por do të detyruar të dali me teza, me vizion, me program, sepse ne e rihodim të rashka, ne bëm sfidën dhe gjithetarët janë të interesuar, do thonë, ne po të gjojnë partinë demokratike, po të gjojnë të tjerë.